Ibn Haytham, i cili ka qenë nga të parët tonë, ishte thë duke nejnë, duke lezu Kur'an, kure shifke se njerëzit janë të jafru afer, janë të ardë pranë ti, e më shifke Kur'anin, mos të shofin sa është duke lezuhe. Kështu pra, kanë qenë parët tonë, që veprat e tyre të mira, i kanë fshehë, si kur se na i fshehin veprat tona të këqia. Bile, ata, thonë të parët tonë, janë friksue, që veprat e tyre të mira, që të mos pranohen, si kur se na friksohemi prej mëkateve tona që Allah Zotëll do të na dënon prej tyre. Allah në mësoft që këta shembuj të realizojna në vepra.